Kush është gruaja që vdiq në mënyrë të mistershme në spitalin e Durrësit? Dy mjek në akuz. Gruaja që shikoni në fotografi është 36 vjeçarja Margarita Keçi, e cila gjeti vdekje në spitalin e Durrësit. Bazuar në pretendimet e familjarëve të viktimës, 36 vjeçarja Margarita Keçi ishte paraqitur disa herë në spitalin e Shijakut, por sipas tyre nuk ishte marrë trajtimin e duhur mjekësor. Më pas në gjendje të rëndë, kur është transportuar për në Durrës, ka humbur jetën. Si të dyshuar për ngjarjen, nga ana e policisë u proceduan penalisht në gjendje të lirë ms 49 vjeç banues në Durrës me detyrë mjeki urgjencës pranë qendrës shëndetësore. Shijak dhe ose 27 vjeçe banuese në Tiranë me detyrë mjeke familjes pranë qendrës shëndetësore Shijak. Procedimi ndaj tyre ka filluar për veprën penale mjekimi pa kujdesshëm, pasi dyshohet se nuk i kanë dhënë mjekimin e duhur 36 vjeçares nga Shijaku, e cila pasi ishte paraqitur disa herë për mjekim në qendrën shëndetësore Shijak. Ajo ka shkuar në banesë dhe më pas në 19 korrik është dërguar në spitalin e Durrësit ku dhe ka ndruar me një herë jetë.